tani kjo kënga Sina Sina. Që ka dalë Sina Sina. Kur s'ka pasa s'ka me pas Sina Sina. A ka njerë që si ojnë kështu? Por, unë i pari. Po, dhe jam shumë e lumtur në fakt që është bërë pjesë e çdo dasme, është bërë një pjesë shumë e rëndësishme e ditës më të lumtur të çdo çifti. Kështu që më ka gëzuar shumë ky fakt. A do martoj shumë njerëz? Më dërgojnë video gjithmonë edhe është shumë bukur të shikosh. Dakor. Do ta këndosh në përdasmat e tjera dhe a garanton ti jetë gjatësi për çiftet që ja këndon? A është pjesë e paketës? Unë jetë gjatësi nuk garantoj, por unë mund të garantoj një version negativ të këngës Sina. E ka aty. E ka me vërtet. E ka me vërtet. E ke gati? E ke gati? Po. Do të vijë një version negativ. Dakor që mund t'i ndaj. Na martoj Elvana, na ndaj Elvana. Jo që t'i ndaj, ose t'u ndaj mirë, një sekundë. Një kështu, do jetë një version negativ Romeo të tipit që është konvimje. Nuk duam t'i ndaj mas njëri, ne thjesht jemi aty për gëzim, neve jemi gjithë mërë aty në bështetje nëse dikush po vuan, kështu që do dalë edhe një version negativ e këngës Sina. Oke, surprizë. Dakor, mirë, Elvan, pasi në baroj koncerti, të projekt ka që madhe i rëndësishëm për ty, qëfar projekters do të kesh? Qëfar do bëj Elvana? Do pushoj? Do dali përse një për koncerte? Do ketë projekte të reja? Do të kemë shumë projekte të tjera pa tjetër.